Serbia nuk do të heqë dorë kur nga pretendimet e saj territoriale ndaj Bosnjë-Hercegovinës, të ka deklaruar Ramiz Salkiç, përfaqësues i Partisë së Veprimit Demokratik në Kuvendin Kombëtar të Bosnjë-Hercegovinës, referuar qasjes së Serbisë ndaj Republikës Srpske. E menjëhershëm ka qenë reagimi i presidentit serb Aleksandar Vučić duke komentuar këtë deklaratë, i cili tha se çmënduritë nuk kanë fund dhe se këta janë njerëz që pretendojnë se serbët kanë kryer 4 genocide deri më tani. Vučić theksoi se sipas tyre serbët janë fajtor edhe për krimet në luftën e dytë botërore të kryera nga shteti pavarur i Kroacisë dhe divizioni Hanxhar, që ishte forca kriminale e tij sipas Vučić. Mirë po, ju jeni mësuar tashmë me të gjitha këto, nuk e di pse jeni të habitur, tha Vučić. A ju sugjeroj gazetarve të lexojnë librin e kryetarit të presidencës së Bosnjë-Hercegovinës Denis Beqirović, i cili trajton pretendimet territoriale të Serbisë ndaj Bosnjë-Hercegovinës dhe genocidet serbe. Lexojeni librin e tij dhe do të shihni se ai akuzon Serbinë për 4 genocide. Dhe me qëra fjala, ne bëm që nga viti 1804, çmënduria nuk ka fund, ka theksuar Vučić. Ai vlersoi se fjala paqe është bërë padëshirueshme në botën e sotme dhe se askush nuk do të flasë për paqe, sepse paqja paraqet disfat për shumë njerëz. Kujtoni fjalët e mia e shihni se kemi të bëjmë me të çmendur që nuk do të flasin për paqe. Neve na takon të ruajmë paqen dhe të çmendurit në mbar botën le të bëjnë çfarë të duan, tha Vučić. Salkiç ka thënë më herët se Serbia nuk ka hequr dorë as nuk do të heqë dorë nga pretendimet e saj territoriale ndaj Bosnjë-Hercegovinës, shkruan Radio Televizioni Serbisë.